Shtegu i Ulë Qezarit, një atraksion turistik, është promovuar nga Ministri Blendi Klosi. Nisur nga zona e palasës, duke vijuar në logorae përfunduar në Orikum, aty ku mijëra vjet më parë u zhvillua lufta me Pompejin, tashmë do të jetë një nga atraksionet e rëndësishme turistike që mund të vizitohen në parkun kombëtar të logoras. Financuar edhe nga Green Coast, bëhet fjalë për një projekt shumë të rëndësishëm në zhvillimin dhe promovimin e turizmit në Shqipëri, duke nisur nga Palasa, një shteg i rëndësishëm turistik që tashmë pritet të jetë një nga destinacionet e rëndësishme turistike në vendin tonë dhe kryesisht në Rivierë. Dalesa e parë ka qenë pikërisht në Palas, aty ku ka nisur edhe rrugëtimi i Ulë Qezarit, shumë pranë resortit të Green Coast, një nga investimet më të rëndësishme e financuar të këtij projekti për të vijuar më pas edhe në qafën e Llogoras. Ministri Klosi i shoqëruar nga dy kryetarët e bashkisë të Vlorës dhe Himarës, por edhe përfaqësues të Green Coast, kanë promovuar këtë vlerë të rëndësishme historike dhe turistike, që pritet të tërheqë vëmendjen e turistëve, si dhe mbetet një nga atraksionet më të rëndësishme turistike në jug të vendit. Për ne si bashki është një element i ri që shtohet gjithë zonës turistike dhe besoj që do të ndihmoj shumë edhe në zgjatjen e turizmit, por edhe në rritjen e numrit të tyre, të atyre turistëve të cilët preferojnë natyrën, malin, detin, dhe jam i bindur që nën gjurmët e këtyre do të ecin edhe bizneset tjera turistike të zonës. Unë bashkë me kryetarin e bashkisë së Himarës jemi për të mbështetur një projekt të rëndësishëm të Ministrisë së Turizmit dhe mjedisit sigurisht për një atraksion të ri në turizmin shqiptar. Ky projekt e ka fillesën e vet në bashkinë e Himarës dhe përfundimin e tij në bashkinë e Vlorës dhe bashkë me kryetarin e bashkisë së Himarës jemi këtu për ta promovuar më tepër këtë iniciativë fantastike, do të thoja, që në fund fare është dëshmi e një strategjie të përgjegjshme për të krijuar atraksione më shumë turistike në territorin e Shqipërisë. Që të kemi një turizëm gjithvjetor, absolutisht duhet të mobilizohemi të gjithë. Në shumicën e herëve ne kemi parë stafin e Ministrisë së Mjedisit që kapi, si gjithmonë e kam thënë, si demi nga brirët problemin e madh të papastërtive në të gjithë Shqipërinë dhe që ja doli me sukses, por që na ngelet akoma shumë për të bërë. Unë sot jam këtu për të konfirmuar edhe një herë që një qeveri e përgjegjshme, një drejtim me vizion, absolutisht në drejtim të turizmit, do të jap rezultatet e veta dhe rezultatet e veta kanë mbritur. Vera që shkoi ka qenë më e suksesshmja e të gjithë 25 viteve të fundit në territorin e bashkisë Vlorës, Himarës dhe jo vetëm në territorin e gjithë Shqipërisë, por sigurisht që çdo veprim i ndërmarr në vazhdimësi tregon që ka politika të shëndetshme që në fund fare krijojnë atraksione për të pasur më shumë turist dhe më shumë zgjatje të sezonit turistik në qëllimin final për turizëm gjithvjetor në gjithë Shqipërinë. Gjelem falenderuas për çdo punë të stafit të ministrisë, për çdo njeri që përpiqet dhe kontribon për turizmin, sigurisht për Green Coast, që është bërë financues në një farë mënyrë ose mbështetës i drejtë për drejtë i këtij projekti kaq të rëndësishëm. Jemi sot këtu në inaugurimin e dy objekteve. Dy objekte që bashkojnë bashkë natyrën edhe investimin. Edhe në fund fare përcaktojnë atë çfarë ne kemi detyrë si Ministri e Turizmit dhe Mjedisit, ruajtjen e raportit drejt ndërmjet zhvillimit turistik, siç është i gjithë biznesi Green Coast dhe investimet që po bëhen në këtë zonë të mrekullueshme, por bashkëpunimi dhe bashkërendimi i forcave për të ruajtur dhe promovuar zonën e mbrojtur të gjithë llogaras edhe të gadishullit Karaburunit. Është kjo një përpjekje e përbashkët e cila kombinon në mënyrë perfekte, ideale, do donim shumë që si ky objekt të kishim kudo në Shqipëri, një investim modern, super modern, i cilësisë lartë europiane, tu së shpejti do të kemi një nga hotelet më ekskluziv të gjithë bregdetit mesdhetar, të Mesdheut, do të kemi një nga ato objektet dhe një hotel me 5 yje, për cilat ne po flasim për ditë dhe këtu do të kemi një nga investimet më të mira të gjithë zonës Mesdheut, përsa e përket hotelit në cilësinë e tij, por po ashtu kemi një bashkërendim ndërmjet këtij investimi dhe sponsorizimit që kompania po i bën që së bashku me zonat e mbrojtura të shënojmë edhe të markojmë në mënyrë të plotë të gjithë shtegun e Qezarit, i cili vjen nga një histori mira vjeçare, ku Qezari ka arritur të kalojë nëpërmjet këtij shtegu për të bërë betejën e tij të famshme me Pompejin, në Orikum e pastaj në zonën e Durrësit. Ne do të vazhdojmë të promovojmë të gjithë këto ngjarje historike, të cilat dëshmojnë se traditat, vlerat kulturore, vlerat turistike të kësaj zone janë të paimagjinueshme. Por ashtu si janë të paimagjinueshme, janë dhe të pashfrytëzuara.
shtegu që do promovojmë sot dhe që ne me i grup alpinistësh do ta bëjmë hece në për këtë zonë, do tjetë, mendoj, një atrakcion shumë interesant turistik, për kaq shumë e shumë turistë që po i afrohen kësaj zonë, të cilët gjejnë këtu një bukuri të mahtnice të detit jonë, një bukuri të frikshme të marit Llogaras, kaq i bukur dhe kaq madhështor sa është, por duhet të ketë një shteg shumë interesant për gjithë pasionuarit e hecës natyrë, për të promovuar pastaj që gjatë gjithë sezonit dhe jo vetëm kaq, gjatë gjithë vitit, ne të kemi më shumë turistë në këtë zonë, të kemi më shumë njerëz të pasionuar pas natyrës dhe njerëz që arrin të kuptojnë se sa e bukur është Shqipëria, por dhe sa shumë na duhet ne të gjithë së bashku, komiteti i biznesit, pushteti lokal, politikat e institucioneve qendrore për zhvilluar një turizëm 365 ditor. Një kalim në shtegun e Jul Qezarit, që së bashku me ushtrinë e tij kaloi në këtë pjesë të jugut të vendit, nga Palasa drejt Llogorast dhe Orikumit, ka shoqëruar promovimin e kësaj vlere të rëndësishme historike dhe turistike të vendit tonë, që tashmë pritet të jetë edhe një nga zonat që tërheq një numër të konsideruar turistësh të apasionuar, veçanërisht pas ngjitjes në mal, dhe që në vitet në vijim pritet të jetë një nga pjesët më të rëndësishme për turizmin malor, e jo vetëm në jugun e Shqipërisë.